Tell them, çfarë duhet hajnë fëmijët? Apple, broccoli, Mhm. soup, Mhm. Edhe çfarë nuk duhet hajnë? pizza jo. Pizza jo? I hate chocolate. Asnjëherë nuk kanë çokoladë apo jo? Wait, wait, with the orange thing, that's healthy, did you know? Mhm. The orange thing is like apples, did you know? Mhm. Kridi han vetëm moll. Okay, orange are mold, did you forgot about it? Edhe Kridi nuk han kurrë pizza, pizza është shumë e keqe. Apo jo? Jo. Pizzat nuk janë të mira fare. Prit, Krisha përshin kam hangër pizza. Jo, jo, as burgera. Edhe burgerat janë shumë të këqija. I eat food every day. I, I eat I eat french fries and No, burgers. asnjëherë neve nuk hajmë patate të skuqura, ne nuk hajmë pizza, ne hajmë vetëm moll, brokoli, lule lakër, apo jo? Jo. Tell them ne, po, po, po. Love pizza. Tonë fëmijët shumë keq, ë? Shut up, I Okay. will punch you. Okej. Të themi bye guys tani? Bye. Se e prishëm videon. Bye guys.